Në ambjendet e Kinostudios është përuruar sot shoqata Lumiere nga kineasti kujtim qashku. Rikonstruksioni vullnetar i ambienteve të Kinostudios ka qenë shkaku i krijimit të kësaj shoqate, e cila ka si qëllim kryesor gjallërimin e produksionit të vetëm të filmit shqiptar. Së shpejti në ambjendet e Kinostudios do të, kino të ngrihet nga shoqata Lumiere, një sinematek publike ku çdo kush mund të gjej informacionin kulturor të dëshiruar në lidhje me historikun dhe gjendjen e filmit shqiptar përveç kësaj, ndër të tjera shoqata ka si qëllim të stimuloj njerës që marin iniciativa vullnetare. Një ndër këto iniciativa është puna që vazhdo në kinostudio duke bërë ndryqimin e ambientit dhe regullimin e gjelbërimit që deri tani ka që në një gjëndje të mjerueshme. Shoqata në mjere cila mba nemri në shpikëzve të kinematografisë dhe të realizohi dhe ngritin në një shkollë e kina astësh. Për këta arsye me shoqatën lëmjër janë interesuar edhe ambasadat e huaja, si ajo franceze dhe gjermane. Një gjithë të tjilë e kanë pohuar sot vetë ata shetë kulturor të të dy vendeve të cilët kanë shpresua në bashkëpunimet të mundshme për koproduksione me Alba Film Studio.